është një ditë historike, do t'i ftoja gjithë ata të cilët ende nuk kanë vendosur të marrin pjesë në këto zgjedhje, mos humbasin mundësinë. Nuk janë zgjedhje të zakonshme, nuk janë si çdo palë zgjedhje vendore që kanë kaluar apo që do të vinë. Nga nesër do të kemi një Shqipëri tjetër me një organizim të ri, administrativ, territorial, dhe secili duhet të vitë japi vullnetin e tij, bindjen e tij, i pandikuar nga askush në mënyrë më të lirë dhe më demokratike, siç i takon të gjithë qytetarëve. Mendoj që çuria është mjaft pozitive, një situatë jashtëzakonisht e qetë dhe besoj se kështu duhet të vazhdojë.